Fakiri nuk është një që shprehet Big Mama dhe ka të drejtë. Megjithatë, këtë herë Agai, si gjithmonë, vendosin misione edhe t'ju surprizoj si një reality show që është. Në këtë rast, kush e përjetoi më shumë këtë situatë? Andueli? Unë më pak. Luana? Po. Atëherë, duke marrë parasysh se pas ka qenë një mision i Agajt, dhe për fatin e këtyre të keq e kemi menaxhuar shumë mirë. Domethënë, kena marrë qetësinë, kena rujt, domethënë punën kena bërë shumë herë më mirë se sa me ata. Atëherë unë isha përballë një zgjedhje që do ta nisë nga fillimi i klipit. U gjenda përballë një zgjedhjeve të vështirë, sepse unë ju thash përpara se zgjidhja për mua të gjithë keni punuar dhe mua po më vjen keq. Por duke marrë parasysh që ishte që të zgjidhje ose më pak punëtorin, ose ai që s'të ka dëgjuar. Ditën e parë Nena ishte ajo që nuk më dëgjoi dhe zgjodha Nenën. Ditën e dytë ishte Ylli ai që prishi punë dhe ndaloi punën e fermerës, domethënë e Linars dhe e Randit në kuzhinë. Vazhdo me çka, vazhdo me çka. Dush me vazhdu se më nuk e justifiku. Ka pse? Ishte Ylli që vet Big Boss në këtë rast, dhe seriozisht merri keq, se unë e mendova të tillë duke qenë që rrin gjatë gjithë kohës, me ta është grupi na bashkoi Intriga jon, është grupi i tyre dhe thash, ai duke qenë këto kohë ka pas një debat dhe konflikt me Yllin, i thash është një mundësi shumë e mirë që ju ta zgjidhni dhe ta sqarojmë njëri tjetrin. Dhe këta u quan në revolt. Unë nuk e dija se si që ishte, domethënë, mision. Unë e kam menaxhuar, le të themi, ashtu si duhet, duke u shkel një rregull, duke folë në plevic. Shkel një rregull tjetër, shko në plevic. Pra, kjo është detyra ime. Unë nuk kam asesi ti bind, jo po ki bë këtë edhe të konfliktojmë ose të debatoj me ta. Domethënë nuk ja u kam dhënë këtë mundësi. Për fatin e këtyre të keqtem, a kupton? Dhe për fatin e mirë tonin që punë ferm kanë shkuar perfekt. Ylli. Po, do me thonë, unë kisha dasht me kap temën para se me kap grupi Anej, sa i përket unë për kokën aty, që e këmë thonë si e mundu me ma keq, jënë mundu me ma keq interpretu gjithë këta për pas Andoelit, të cilin basta e vuri një ullës aty, edhe ta shumë dësha me shti Andoelin për më ardhë mi marë shiltit e ta të mrena, edhe i thash, unë e përdori... Jo, se kam shku akoma ty, o Ylli, s'kam shku akoma ty. Shko atje, mos shko atje, se në qovë se do shkosht atje. Luana, Unë e gjojnë që fole ti. Misioni i Agajt besoj duhet ketë një korniz. Gjo që interpretova keq pune, që e kisha përshpindën edhe e cila kuptohet, mundjen tokë. Kurse erdhë Andoeli, i thash Andoel, thash të kërkoj falje, e kesh interpretova. Tha në regull. Mandej, masi që shkoj kë, po i kom dëshmitar këta dy që këtë në regull. Pastaj, kur ka shku Andoeli në shtëpinë e madhe, është ajo Big Mama, është Ester, është edhe Andrea, që ja kanë keq interpretu, që ka thonë ju shpres... Po va, ke thënë të shtyp kokën të qarta zja. Koka tjenë, ke thonë mu, ujke dosh mja fut koka të një do që ka përdor Big Boss. Ti, Andrea. Jo, Ylli ka thonë falje, Andrea dhe Big Mama kanë thonë të më kërku në falje, ke thonë ke në regull, masi ke vazhdu të shtëpia madhe që të kanë mush këta të veqe, atërë shesh një tjetër. Luana kam një pyetje. Nëse ke marrë për ata, nëse ke marrë, dhe shpak, s'kit bëjt i këtu. Nëse ke marrë për ata, më keni bajt me fort, edhe gjithë publikut dhe familjes tate. Nëse ke marrë ashtu që do të merret mos, Kam një pyetje, Luana. Me radhë se nuk merreni vesh. Andrea. Unë kisha një pyetje, nuk fare absolutisht, normali që Agai është ai strategu, nëse nuk do t'ishte ai tilli, nuk do t'ishte ky format kaq i suksesshëm. Patjetër që e pranojmë dhe sfidën e Agait, është ai që i organizon gjithë këto gjërat e bukura, kot nuk e ka një reality show. Ajo pyetja ime që është këtuja, unë nuk besoj për shembull që Agait ka thënë që misioni përfshin dhe kërcënimet e të tipit të shtyp kokën, si që dëgjua shumë qartë, më pas, e ka justifikuar ose e ka zbukuruar pa, dhe nuk besoj që të mbahet me forcë izoluar, të lutem, ose më saktë të mbahet izoluar me forcë nga 3 persona, kërë fermeri, duke ditur që ne nuk e dinim
që është e vërteta që ishte mision. A mund ta di për shembull kjo ka qenë vërtet një mision i agajt dhe kërcënime dhe mbajtja me forcë brenda? Kaq kisha unë një pyetje. Jo, ne kom cek shumë. Mund ta ceki dëgjoj, më fal. E ti si thon ti muhabeti? E brava po e çaj. Mos ti egzagjerojmë tani situatat, Castro. Luan, ne kemi filluar në datën 31 mars dhe kanë qenë 16 fermerë të cilët futun në një fermë për tu fermentuar, se ashtu kanë bërë ata gjithë kohës deri tani. Sigurisht që në javën e 10, Andueli apo kushdo, cili do prej tyre nuk do të kishte të njëjtën qasje si krye fermer, si në javën e parë, dytë e kështu me radhë. Sepse çdo njeri me kalimin e ditëve ata janë afeksionuar dhe sigurisht që ndjesitë e tyre janë ku më shumë ku më pak dhe absolutisht një mënyrë ose një tjetër në këtë pikë të lojës dikush do favorizohet më shumë. Unë i pari të isha aty brenda do bëhem, njëri që do isha më pranë, më afër, sigurisht do ta ngarkoja më pak. Të kaloj pastaj më bëri ta quaj përshtypje, po jo fort, sepse jemi në javën e 10 dhe pa diskutim që këto gjëra si ato bulza do të shpërthejnë herët vonë dhe kemi të bëjmë me marrëdhënien Anduel Andrea, të cilën Andrea, ti sigurisht ti më do fort dhe unë dua fort edhe me krahasimin ti nuk është se do të ta quaj në thonjza vrite shumë, por më kujtova Luan me një dy miq të mi të cilët nuk ishin në një farë kushtit mirë ekonomike dhe ran dashuri dhe u lidhën dhe më vonë morën për grua, në rasti konkret njëri, një grua nga një familje me shumë e shëndetshme ekonomikisht, të cilin ja bëri jetën shumë më të mirë dhe ky miku, ky i njohur i filloi që të fliste në shumës. Filloi të fliste që ne kemi këtë, ne kemi atë, kur fund fare ishte thjesht një japanxhi futur në strenën ekonomike të një familje tjetër. Dhe me këtë ta kam për të bërë një krahasim pak qesharak në këtë moment për të ulur pak edhe s'ka gjë unë qesh për veten time. Për të bërë atë që gjatë gjithë kohës kemi Andrean që i rri Andueli gjithë kohës tek koka, bëj këtë duke nxitur vazhdimisht gjithë këto ditë për të bërë një veprim. Në cilën pikë e nxitje? Andrea ka qenë disa momente, jo të vogla. Ku? Po mi thuaj konkretisht Castro, jo në ajër kot. Po jo mos po flas në ajër tash. Po pra mi thuaj konkretisht ku ka qenë nxitjet? Ku? Ka qenë momentin që lopa po gërhiste dhe ishte momenti ku kashta ishte diçka më e lagur në atë moment. Po tash çrënci ka Andrea. Jo, po okay, futja kot pra, po ja fusim kot. Mirë, tash në të kërkoj pikat konkrete ti më thua jo po historia, gruaja, xhaxhai, pa. Po pra ta them këtë që ti Andrean ti Anduelin e ke të mirë qenë, që çdo gjë e Anduelit është edhe e jotja. Përfshi dhe pushteti që ka Andueli. Kështu që këtu ishte për pushtet, Castro, ti ishe për pushtetin, do ta kisha shijuar një lloj si ai, as do kisha punuar, as do kisha marrë fare pjesë në angazhim, as nuk do të isha krah për punën që ai kishte nevojë të bëj. Çfarë ndodhi? Ti u shqetësove shumë për punët e fermës edhe prandaj ti rrëmoi gjithkohës te Castro, unë kuptoj që ti vlla edhe e ke që para 3 javë këtë lloj muhabeti, po mirë, gjithsesi se po jo më Andrea përkundër si fare. Po çfarë Castro, ty që nga problemi i madh krijimi i shoqërisë në një reality show. Po nuk ta thak në këtë kontekst, gjithsesi. Më vjen mirë dhe më vjen keq në njëjtën kohë Andrea që ti je shumë i zgjuar, jam shumë i zgjuar që ti ti përdorësh dhe ti nxjerrësh jashtë kontekstit çdo gjë që unë them. Ti je koshient për këtë gjë. Tash shoqëria juaj, vllazëria juaj nuk do të zgjasë për gjithmonë. Janë edhe vetëm 2 javë. Kështu që të gjitha këto mirë më shpresoj më burr. Tash po flas për aty brenda, Gjithmonë për aty brenda. Ka ngelur Elinara, po flas me Castro, jo me ty. Flet Castro, flet ty. Të lutem, kam nevojë ta dëgjoj. Edhe frim kur shqipton fjalët e tia të vlera. Të lutem, të gjej Castro. Ka ngelur dhe 14 ditë dhe sigurisht që jeni pranë. O Castro, për ne çmimi nuk është gjithçka. Ne s'kemi pas, dhe s'na ban përshtypje, okay? Për ne çmimi nuk është gjithçka. Nuk prirem Anduel, unë nuk prirem ta besoj këtë gjë, sepse do t'i quaja të marr. Do t'i quaja të marr që të lini çdo gjë. As nuk sjell familjen me përdor, as përdori situata, kam pas mundësi pa fund me përdor çdo lloj situate, po nuk e zgjell. Për unë nuk e vetë, kjo tregon vlerën e secilit, kjo nuk ka të bëjë pastaj, kjo secili. Për mua çmimi nuk është, Castro, nuk është gjithçka, kupton, nuk më intereson, kuptimin e fjalës që unë të dal me kokën ul, por kam 100 mijë. Mos më fut flasë ka. Dhe sa për ta mbyllur me Andrean dhe me Ylli me që se unë nis me atë kronik, Andrea, mendoj që Ylli po të vrasë një mis fillon edhe qan natën, kështu që nuk është momenti. Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. Apo justifikohen, Castro, të
të lutem pusho se unë të shtyp kokën në tokë, Castro. Të lutem, mos e zgjat më. Nëse kjo gjë të djeg, duhet të kuptosh mua se sa më dogji. Po mjafton ta shohë zhylli mërpurit dhe shife Po e di më shpirt, po nuk zbutet kjo gjë, nuk zhbëhet. Ka ndodhur, se kuptoj pse po kërkoni ta zbëni misionin e Agajt, nuk zhbëhet. Jo, okej, Luana, pse po kërkoni ta zbëni? Okej, dëgjoj, okej, Luana, okej, ë? Po pse po Ti kërkoni jemi ta qartë, zbëni? okej, ta shikoj. Nuk ban gjë, pra, nuk ban ne mundem i thon sa ndueli nuk e kam ditë ore, Andrea, e kemi thënë dhe stërthën, është të rregjur vërejtja dhe ju është nuk e di sa herë, ai sa unë edhe hapjen ashtu e bëra, që e kemi stërthën këtë pjesë. Është një publikitor që ju monitoron, ju ndjek dhe ju voton. Lejani në dorë atyre se me të rregjit e vërejtjeve u bëm të tepërt. Shpresoj që të barazi në rast se ne do të përdorim po të njëjtin gjusë ata. Shpresoj që barazi dhe për ne megjithatë ju thoni kështu, ylli shpreh që nuk ka qenë ky konotacioni, kështu që në këtë rast ja lëm publikun. Hajde të vrasim natën të qajmë ditën. Mos egzagjerojmë, Andrea. Mos ta egzagjerojmë, Luana, në rregull, Luana, nuk po egzagjeroj. Vazhdoj. Kemi thënë fjalë shumë të rënda gjithkohë që rritetet Andrea. Po, Luana, në rregull, vazhdoj. Çfarë kemi dëgjuar precizon nga ju? Ti basta, ka kërkuar ky është asa. M'fali. Dhe ka zgjedhën e m'fali, po ku zgjidhet kërcimin e m'fali. Nuk dëgjoj. Do kërcon tjetri, s'ka gjë se nuk e vret dot i mirë. Po ku është kjo? Si çeka? Po të flasim ne me ditën gjuhë atyre. Po të flasim ne me ditën gjuhë, ku shkojmë? Kemi folë dhe ju në atë gjuhë Anduel. Kemi folë, i kam thonë ta shtyp kokën. Më falni një sekondë, lutem. Ta pres kokën i kam thonë njërin nga këto, asesi. Luana, as po të kuptoj fare dhe ty. Në cilën moment pas kemi kërcënuar? Po unë. Rregullora numër 5 pika parë thonë. Anduel, Andrea, ju kërkoj të qetësoheni. Do përjashton me një herë, është rregulloria numër 5. Nuk mund ta shpëni. Edhe për ofendime është. Okej, atëherë bie që t'ju përjashtojmë të gjithë dhe kam përshtypjen se secili nga ju e ka thënë nga një term ta vrasim, ta bëjmë, të kërcënojmë, unë jam i fortit, ju kapim t'ju përjashtojmë gjithë dhe ta mbyllim këtë program sipas asaj që thoni. Një pyetje Luana, një pyetje. Në rast se ti qindesh i bllokuar me forcë dhe ju kërkon mbi 150 herë, ju lutem hapni derën, me mirësjellje. Të bëjnë derën të mbyllur me forcë, më fal, po kjo si mund justifikohet? Kur nuk e din reagimin tim, si mund të reagoj? Në rast se ndjen në presion të tillë, si mund të reagoj? Anduel, në atë moment ka reaguar Agaj. Po, Luana. Kështu që mos ta egzagjeroni. E dyta, a e dini që jeni në një garë apo mendoni që keni shkuar po pushime mundësime vërtet? Po loj nerva shosh me Andrea. Po përballojeni jeni fare. Se për çdo gjë do dal. Po dilni pra. Po shumë bukur, në rregull, pra, kemi përjetojeni pra këtë si një garë siç është Andrea dhe Anduel, e kuptoj që keni dëshirë të faktorizoni dhe shumë mirë bëni. Çfarë faktorizimi se s'kam dëshirë fare të faktorizojmë këtë situatë, Luana. Po vjen keq. Pa egzagjeruar ku s'ka nevojë. Po në rregull, Luana, po egzagjerojmë, në rregull. Faleminderit Luana. Na keni dhënë 100% mbështetje që edhe ne të flasim me gjuhën e zotrive. Po, ju a rikujtoj që kemi një publik që ju gjykon dhe ju voton. Po, e falenderojmë publikun që na gjykon. Kështu që shumë faleminderit. Luana lutem. Po lozim me, nuk e di. Nuk e di me kena të lutë me Luana Mërdaku, nuk e di me ka po lozim. Po lozim me rregulla, me kundrarrë, me thyet e rregulla apo me fermerë? Pra tani se unë nuk dua të përmend raste të tjera, po edhe nga Ester është shprehur. Jo, si përmend ti përmend unë gjitha rastet, i kam kohë, po nuk është momenti ndoshta ti flas. I kam kohë. Se ma dha fjalën, a mund ta vazhdoj lutem? Po, mund ta vazhdosh Big Bang. Faleminderit. Atëherë në radh parë, domethënë që nga fillimi i kësaj video që ne pam, u vure të paktën nga ana ime një tendencë e Anduelit për të zgjedhur ne të tre si fakir, pra ishte komplet tendencioze. Kishte mundësi të zgjidhte edhe të tjerë për mendimin tim, por ai më fal. Dhe shpjegimi që na dha ishte komplet out. Pra, çfarë do të thotë? Unë nuk besoj realisht metamorfoza që Andueli shitet se ka pësuar. Sepse Andueli sado mund të jetë më i qetë këto 3 javët e fundit, sado mund të jetë më i qetë këto 3 javët e fundit, Andueli me këtë që ndodhi, me këtë mision të Agajt, Anduelit edhe shumë të tjerëve këtu, ju shtypaj butoni resetit, pra në gjendjen fillestare, siç këto kanë qenë që në fillim. Pra, me ofendime me gjitha, më falë, e kam fjallën. Në fund tu ka shtyp brutoni. Big Mama të lutem, e kam fjallën. Ja ka shtyp tjetër ja ka shtyp tjetër. E kam fjallën të lutem.
Dhe këto që shiten sigur duan ta bëjnë qime në tra, me këto kërcenimet me të gjitha, mos harrojmë që janë edhe këto që kanë bërë kërcenime, kanë thënë edhe mu... Konkretisht farë. Përmend kërcenimin, përmend e vlla, ke thënë të pres koka. Anduel, ke thënë të pres koka. Më ke thënë mua në mëngjes që inshallah të pushoj zemra këtu. Sa jeti, atë vitur, turp të kesh. O 20 vjeç, o palo burrje, 20 vjeç, o palo burrje, 20 vjeç, unë nuk e kam bërë të madhe, nuk kam bërë ankesa e gjëra, apo kuptos? Inshallah po të pushon Adhimja, se kemi qenë te arat, te serat atje. Jo, le konotacion. Tani, unë nuk jam marrë bazë këtyre të lloj gjërë, sepse ne jemi në një garë. Pra, unë mundohem që ta luaj fair play me këto, dhe këto mundohen që ta bëjnë qime tra. Pra, ajo çfarë ndodhi aty, duket qartazi që i dogji, sepse këto mezi po prisnin që ne të përjashtoheshim, domethënë dhe video ishte shumë fair, pra që doli ashtu pa komentet e këtyre. Ka ndodhur një gjurulldi e madhe me komentet e këtyre, me debatet që këto donin të bënin, domethënë ishte dhe ne patëm aq vullnet dhe aq tru që të krijonim një lloj situate tonën që këtyre t'ju bënte sa më e pabesueshme. Por këto për veten vlla, ke gjë konkrete për veten. Situatë konkrete ke. Këto mundohen që të kapën luana fjalëve. Dhe këto Big Basta, do të dëgjojmë pa Kastron? Po, se na ndodh. Big Basta, unë nuk shoh në një gjë të çuditshme për faktin që Andueli ka përzgjedhjen ju të treve. Do dua të rikujtoj edhe një herë që jeni në javën e 10 dhe sigurisht që ai do zgjidhet të preferuarit e ti, jo të preferuar, siç do të bëjë edhe ti, kështu që gjithë të dramatizimu mendoj që... Jo, unë po them që është okej, unë e thash edhe që ishte... Dhe nuk mund t'i kërkosh, nuk mund t'i kërkosh Andueli dhe asnjëri prej tyre metamorfoza ose jo, sepse ata kanë vendosur dhe secili prej jush e bën lojë siç do, dhe asnjëri s'mund të kërkojë llogari tjetrit, ore pse nuk po sillesh ti kështu. Jo, prandaj thash edhe unë që unë besoj te metamorfoza e tij, kaq, është shumë normale. Është me rëndësi pastaj zhvillimi që ju patët aty brenda. Pastaj për zgjedhjen është tjetër gjë. Dua ta dëgjoj pak dhe Nenën, duke qenë se ishte pjesë e Po, Luana, mu ka dok pak padrejtësi mënyra që më ka zgjedh mu, se nëse po lem të foli tash, ja pra, lem të foli, se ma dha fjallën. Do sabër, prandaj të zgjodhi ty. Lem të foli se kja Milena. Tani jo se i bënë, sikur të dodhi kushin një qarë. Por, Andueli si krye fermer, ju ka thonë vojzav tjera një prej ditëve që e kanë pushim, personalisht mu nuk u ardhë me më thonë, unë e ku marrë vesh mas 2 dite, që këto e kam pas pushim, edhe unë kun vazhdu i kun bo punë të dhe kun punu. Ojo, është Alba që ka thonë, është Alba. Andueli jam unë jam Andueli, Alba ka thonë ka pushim, s'kam thonë ka pushim. Elinara ka thonë notën e DJ ka thonë tavolin. I bëri vetëmi, i bëri vetëmi, me që i ke bërë pastrojë. Ideja jame që unë kam mishtë ndo, do me thonë pjotat e pa pastër në për tavolina, besoj që shjet edhe prej kamerav ku jena të jetu edhe në qëfar gjendje jena të jetu. Jo munu në ato temen me mojtë sa ma postër në shpin, sa ma postër, por dikuj në hunan tuk miron dhe ta nuk e prek. Sidomos banja e femnave është ma degolase e moshkujve. Halal ju koftë këtyne që janë moshkuj edhe e mojnë banja në shposër. Mundem, të lutem. Po, Elinara. Atere, në një ambient ku mungon komunikimi, dasha mirësia, për të vepruar në unanimitet, siguri që do ndodhi këto gjëra. Për arsye se, ditën që neve që Nena thotë presupozon që ne s'kemi bërë punë, the thash, ne ishim shumë të lodhur, vinim nga prajmi dhe nga një sfidë e jashtëzakonshme, ishim të pagjumë dhe në darkë, ram dakord që enët i bënin të nesërmen. Tani ngrihet fermerja Nena dhe i bën këto dhe bën alarmin. Dhe bas kësaj, kryon një loj, një minutë se po flasë, të lutem, shumë po flasë. 3 ditë pasuli u koni kalp të atë. Para 3 ditë u kon pasuli. Frigoriferi u kon të merë. E keni me video. Duke bërë veprime të tipit ordiner në shtëpi e theksoj, sepse të marrësh kashton, të hedhësh gjëra të bësh veprime të tilla. Kus ju konvenon? Ordiner jeni ju që e leni shpinat gjendje. Për të ofenduar gjithë fermerët e tjerë që kanë jetuar në këtë shtëpi dhe kanë bërë punë për ditë dhe duke folur me një fjalor deni gruas, kjo nuk më quhet, nuk më duket e drejtë. Dhe më duket që është një protagonizëm i kërkuar me zor në kurrizë të gjithë të tjerëve.
Okej, Nena, jo pa të drejt u zgjodh nga Andueli dhe unë këtë radhë jam me Anduelin, sepse nuk ka bërë punë 3 ditë rresht bashkë me Yllin që i kanë shkuar kundra. Tani, unë çuditem, pse këtyre dy fermerëve ju du ka çudi kur Anduelit ju dha një urdhër nga Gaj për të marrë pjesë ke fakiri fermerët që kishin punuar më pak. Për ku ishte çudia? Përveç që atë që të kumë thonë, atë kumë thonë ju në herë më, përveç aty rasti, atë kumë thonë më herë ju. Dua të kaloj të Kerandi, i cili ishte i vetëmi që e kuptoi që ky ishte një mision. Erand? Po. I vetëmi që e kuptove që ky ishte një mision. Yes, po. Si, ka mundësi? Ka mundësi sepse... Gjitha do vite mbi stupin? Nga Big Basta. është dekonspirues për shkak të inteligjencës që ka, formimit që ka, sjelljes që ka, sigurisht nuk mund ta bënte kur një gjë të tillë dhe mbi të gjitha, ajo që kuptova, nuk pavarësisht se ai luajti shumë mirë, u përpoq të organizoj të dy bashkëvuajtësitë e vet ose ato revolucionarët e vet, revolucionarët e vet në kontekst Gjasme kishin qarja dhe midis tyre, por nuk do ta bënte kur një gjë të tillë që të dilte për çfarë. Pra argumenti që më dha në indirekt, domethënë që nuk duroj dot më dhe që është përdorur skllavëria në një kohë që fjalën skllavëri unë e kam përdor shumë aty në kontekstin se si kanë dash me i shfrytzu fakirët, ose se me Andrean e kanë përdor shumë, kur ka qenë krye fermer, që ka qenë propotent në raport me fakirët. Okej, Erand, se më kaloni nga tema në temë. Jo, po them pse e kuptova, se nuk do as men as kalem që një njeri si ky, do me thënë, i lexum, i shkollum, i edukum. Nuk është të gjithë në shfaqat e garës të çojnë të thyen rregullat dhe të përjashtojnë. Qartë. Po pra, kurse unë indigjonova shumë se ta çfarë Bato atë që t'jep Gaja ka. Okej. Atëherë koka e fakirit për këtë sezon të dytë të Ferma VIP është mbyllur. Nuk besoj që do ju marri malli. Apo ka njëri dëshirë që pjesën e mbetur të ditëve ta do t'i Albano të jetosh atë? Mund ta vizitojnë fakirin si muzeu. Deri unë katë me ditë fakir. Ta kanë ngellur, 15 ditë. Ndërkohë që rregullat të tjera nga ju janë shkruar për Ferma VIP 2026, për edicionin e 3, për shtëpinë e fakirit. Dua t'i di kush janë ato rregullat, cilat janë ato rregullat. E ka Andueli këtë deklaratën e pavarësisë fakirit. Lavatrice, lavastovilje. Anduel, cilën rregullore po lexon një herë? Po rregulloren përfundimtare, pra. Ato që e keni bërë të gjithë bashkë. Po, atë që e kam vendosun, si me që isha kryefirmir. Thuaj me datë, unë Anduel Kovaçi sot filan datë, e shpall fakirin të pavarur dhe kjo është kushtetuta. Asambleja e vendosi dhe... Pra, ideja që më nëziti, do më thonë që me këthy krejtësisht të kundërt e në asaj që kemi shkrujt, është fakti që doli krejtësisht jashtë konteksti fakirlojku. Pra, ne donin që të rrinim në kontekstin e fakirit dhe zgjodha që unë, kryefermiri, njëkohësisht dhe kryetari i Asamblesë së Ferma VIP 2, konfirmoj që vendimet janë: 1. Të mos lejohet konsumi i kafes ekspres në fakir. 2. Të bëjmë të gjitha punët e fermës. 3. Të mos lejohet përdorimi i cigareve. 4. Të kenë uniform dalluese pink. 5. Të ketë tent për hije, pra që të ketë mundësimin e nën hije. 6. Të lahen me kovë dhe me tas, sigurisht, do të thonë jashta. Dhe 7. Të kenë banjo turke. Arsyeja e këtyre... Po. E dim që është banjo turke. Arsyeja këtyre rregullave është që në rast kur të jetë sfida, ta masin mirë, do më thonë, forcën dhe gjithë situatën dhe ta marrin seriozisht çdo sfidë që ta dinë se me çfarë do të përballohen.
Po, mund ta kështë thënë dhe unë se të deklarat e pavarësisë. Nuk është vendimi i asambles, është personal i krye komunarit. Pra nuk është pa mundur të merrni vesh ju me njëri tjetrin, të bini në ujdi dhe të bëni një rregullore. Pra keni një super privilegj të përcaktoni rregulla. Hajde të lozim edhe në i qik tash. Dhe nuk bini dakord. Luana, ram dakord, 5-4 të vendosim ekspresin aty, fakirët të qenë shenja dalluse, të zgjerohet ajo ambienti aty me i qik më shumë, sepse fakirët aty nuk janë për të torturuar, por janë të drejtat minimale të njeriut, të ketë mundësi të pi kafe që të punoj. Ke kafe turke, pra kafja është e parë. Edhe kjo është diskriminimi atyre që pranojnë të pinë, atyre që pinë kafe turke, kundrejt atyre që pinë ekspres. Dakord se nuk ja lejoj do të vetës që në orën 10 dhe jemi live të diskutojmë të pikë kafe turke apo ekspresën fakirë sezonin e ardhshëm, e kupton? Mos e merrni minutat kot. Faleminderit. Nuk o lajmërimi tjetër i rëndësishëm është që me sonte përfundon edhe një tjetër epok, ajo e kryefermerit. Bravo. Tani do flasi Lucia kur bëj punë. Unë s'ka fare. Qërësia fiton. S'ka kryefermer. O Luana! Se s'na këndove sot një shaku? O Luana! Unë nuk kërcej, do të pos këndove ti. Luana! Ha ma nduet. E shikon, qëfar koincidence, pra, gjithë kryefermerat e ullur në një vënd. Na mungon Federiku. A i ka qenë më shumë punëtor, po lërë. Ate kena për sytë keq, ja ku kemi lanë atje. Pa ti pse kryefermellaku ka vazhdu kështu, se keni po politika në mes veti, për me zjedh shokun. Lena bashkën e drejta. Kemi në grupë dhe Eroni dhe Rinori në grupin tonë. Tani nga sot e tutje, ju i dini tash më të gjithë punët e fermës, i ndajnë vetë detyrat, kujdesen e vetë për kafshët, mirë. Kjo shojmë njerë si organizoni ju gjithë bashkë, pa dikë që ju bënë Më falë, si të gjithë bashkë, na e përkthej qik ma mirë se jemi multi-etnik këtu, kemi nga Macedonia Veriut, kemi nga shtetet të tjera, të më dhënë? Do i përcaktoni ndarjen e detyrave pa një kryefermer në krye. Kush i përcakton? Ju, sa vjeç jeni? Faleminderit, Luana, shumë faleminderit që në zonë. Po vetë do zgjohesh me ndërgjegje të plot, do thuash sot do fshi tualet. O Eran, po si ka mundësi mërë burë për shtoj që... O Eran, nuk të dëgjoj. Si ka mundësi ti... Nuk të dëgjoj. Më leni pak të më dëgjoj Eran, se s'ka ma zë sot. Po, mos fol paralel me... Kush po fleti erë? Dikush, nuk dua ta tregoj, unë si tregoj shokët. Më përqenë virtyti mirë të mos jesh spion në këtë jetë. Tani? Edhe i spion dhe i vogël do e bëjmë. Si ka mundësi që për çdo gjë ke nga një ankesë? Për çfarë për shembull? Është natyra rebele e artistit, bjeri shkutësh. Mirë, po ju lej me natyra të rebele të artistëve që jeni atje. Themi në studio. Unë s'kam asnjë ankesë. S'ke na bëjnë veshët. Po flasë në studio, mos më qone ma atje se s'do mbarin kur, Rozhaku. Zemra, unë thash po mbajmë qikë seriose sot nëse vdisha tu knu, tu kërcy, tu bëha heng, më u knashëm, tu u knashë, Luana, ajë shumë po knashëm i këtu marshallah, thash mos e marim vetën cysh.